Dhe në fakt portofoliu-r pikërisht për dosjen e Ilir Metës dhe të tjera çështje të cilat dolën në pa në fakt sipas e bërës publike së kësaj dosje dhe kërkesat që kanë pikërisht nga Nisma Thurje, ne do të jemi me kryetarin Endre Shabani. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Ndërkohë ju shkoni një hap më tej dhe kërkoni që të anuloj ligjin për investime strategjike për teatrin, ligjin për TVSH-n, pasi ju thoni se janë një investim i cili vjen si pasojë bizneseve apo edhe oligarkëve, sikurse i kemi artikuluar. Pse sipas jush? Shiko, çfarë është kapja e shtetit? Kapja e shtetit do thotë që ne si votues, si qytetar, si taksapagus, nuk kemi asnjë peshë mbi parlamentin. Për ligjet që organizojnë jetën tonë, për ligjet që vendosin sa taksa paguajmë, se sa janë pensionet, se sa është rroga minimale, por këto vendosen nga grupe interesi. Spaku na tregoi që një oligark, pra Samir Mane, ka porositur një ligj që i interesonte atij për shfrytëzimin e burimeve tona natyrore dhe ka shkëmbyer me një vil për deputetët, për kryetarin e kuvendit, për kryeministra, apo të gjithë tjerët që janë përfshirë në këtë proces. Atëherë, ndërkohë që ata duhet japin llogari penale të dyja palët, korruptuesi dhe i korruptuari, ne na duhet të zhbëjmë efektin që këto ligje kanë. Dhe Transparency International thotë që janë rreth 50 ligje që nuk janë shkruar në parlament. Pra deputetit ne i paguajmë 3 milion lek në muaj. Rog, jap një 2 milion të tjera subvencione, kështu ndim për kraje, i mbulojmë shpenzimet, benefite, dhe kur vjen puna nuk shkruajnë ligjet. I vin ligjet nga jashtë, shkruajnë tek zyra e oligarkëve, shkojnë në parlament dhe ata vetëm ngrenë dorën, ndërkohë që interesat e oligarkëve shpesh janë ndesh me interesin e qytetarëve, janë ndesh me interesin e shtresës mesme, janë ndesh me interesin e Shqipërisë. Kështu që për këtë arsye i kemi kërkuar Parlamentit të Shqipërisë, atyre deputetëve që nuk kanë shitur as votën, as dinjitetin, nëse ka, dhe unë besoj që ka, për shembull zoti Dashamir Shehi është deputet i parë që duhet ta çojë këtë përpara, zonja Flutur Açka, po deputet të tjerë, të cilët duhet të kërkojnë minimumi, sepse ata atyre ju njihet nga kushtetuta kjo e drejtë, të kërkojnë çbërjen, anullimin e këtyre ligjeve. Ndërkohë, nëse u pyet si e pat ju operacionin për arrestimin e Ilir Metës? Po, është çështje që e kemi diskutuar gjithë javën këtë. Unë doja të fokusohesha pak tek ligjet. Do t'i rikthejmë dhe asaj pike. Se nga kjo erdhën pastaj këto elementët e tjerë dhe dosja që u bë publike. Ato erdhën për shkak se asaj që na tregoi Spaku. Po ne dimë që kemi edhe ca ligje të tjera, të cilat praktikisht të duhet të anullohen. Ja ligje për shkak si të rastin e teatrit, ligjet që kanë bënë me TVSH-n, ku ne paguajmë kur blejmë bukën ose blejmë qumshin, paguajmë 20% TVSH. Oligarkët paguajnë 6% TVSH. Ne paguajmë 20-23% të ardhurat tona mujore, shtresa e mesme apo biznesi i vogël. Oligarkët paguajnë 0 sepse kanë një ligj të veçantë që është për investitorë strategjik. Pra, këto ligje duhen zhbëhen në mënyrë që shoqëria të ecë përpara dhe ekonomia të shirohet, pra të ketë një konkurrencë, sepse çfarë na tregoi Spaku nga kjo dosje? Spaku na tregoi që oligarkët e përdorin shtetin, pra në këtë rast Monikën, Ilirin, Edi Ramën, Sali Berishën, kushdo që është aty brenda, i përdorin për të manipuluar dhe konkurrencën në treg, për të vrarë konkurrencën, për të nxjerrë nga tregu konkurrentët, kështu që këtë kostën e paguan konsumatori, e paguan taksapagusi e kështu me radhë. Tani për të rikthyer pyetjes tuaj. Po. Patyshim që arrestimi i Ilir Metës nuk ishte dinjitoz për pozitat që ai ka mbajtur. Pra ai ka qenë kryetar kuvendi, ka qenë kryeministër, ka qenë president i Republikës. Po. Nuk e dëgjova në studio? Po, të gjitha. Po. Okej. Okay. Pra arrestimi nuk ishte dinjitoz. Do të ishte shumë më normale që atit t'i respektoheshin të drejta themelore të njerëzit. Por ne nuk e dim se si ka rezistuar dhe këtu bara bie mbi policinë. Policia duhet ishte pajisur me kamera të cilat të jepin në mënyrë transparente çfarë ka ndodhur në atë dialog. Pra, si ka reaguar zoti Meta, a ka shkuar policia me urdhër arrestin për t'i sqaruar atij të drejtat e veta, siç e përcakton kodi i procedurës penale etj etj. Mbasi i tham këto. Po. Keni parasysh që po flasim për policë të cilët për 30 vjet lihen mes rrugës, në shi,
në borë, në ngricë, në mes të vapës, ju vjedhin lekët e dietave, ju vjedhin lekët e rrogës shtesë, ju vjedhin lekët e pushimeve, nuk ju lënë pushime, i mbajnë me shtunët e diel, i mbajnë natën e vitit ri, ju vjedhin lekët e uniformave, lekët e çizmeve. Dhe sigurisht kur të vjen dita që përballesh me atë që të ka vjedhë mundin e 30 viteve, ndoshta një pjesë e tyre mund mos kenë shumë durim edhe respekt. A i kuptoj unë, i kuptoj plotësisht. A është e drejtë, nuk duhet ishte kështu. Po kini parasysh që familjes të Ziver Veizit, apo Hekuran Dedës, apo minatorët që kanë vdekur në Bulqiz, unë nuk besoj se ne kemi guximin të themi që shiko se kemi hallin se si u arrestu Ilir Meta. Sepse ata njerëz u quajtën kokpalar, u vranë në mes të bulevardit, u morën zvarr, ndërkohë që po protestonin. Ata të tjerë kanë vdekur në vendin e punës, ndërkohë që oligarkët bënin ligje për të fuqizuar pozicionet e veta, kështu që padrejtësia në këtë shoqëri është kaq e madhe po. Sa marrja zvarre Ilir Metës, Edi Ramës apo Sali Berishës është problemi më i vogël që ka kjo shoqëri. Po, dhe me që jemi tek oligarkët, të cilët kanë porositur ligje për të maksimizuar të ardhurat e tyre, a ka aty element që i kompromenton drejt për drejti kjo mbetet detyrë e cila do të jetë e prokurorisë? Po ne analizojmë sa dim. Unë do të shkoj më tej, nëse ne do ta kemi anullimin e këtyre ligjeve. Çfarë efekt do kenë në ekonominë e vendit? Padyshim. Për shembull, me ligjin për investitorë strategjik. Po. Pra, ai ligj sot aktualisht oligarkët paguajnë zero tatim në fitim. Tani, keni parasysh që kjo është edhe një pjesë. E dyta, ne ju ndërtojmë oligarkëve tunelin për të shkuar deri atje. Ne i shtrojmë infrastrukturën. Pra, gjitha këto para mund të ishin lokalizuar për të ndërtuar vepra publike që janë me interes publik. Mu mos jetë me interes për oligarkët, apo për të ja qua afër e zorët të tyre, po janë me interes publik. Nëse ne rrisim taksat për oligarkët, rrisim taksën dhe tatimin për dividendin, nëse ne rrisim të vëshën për hotelet luksoze, ne mundet që ta bëjmë, ta përmbysim këtë sistem. Pra, të jetë të vëshëja për bukën, të vëshëja për qumshin, të vëshëja për produktet e shportës, të jetë 6%, dhe kjo do të ulë çmimin e bukës. Pra, sot, kur ne blejmë bukën, në qofë se e blejmë bukën 1.000 lek të vjetra, 200 lek i shkojnë të vëshë. Në qofë se ne praktikisht e bëjmë të vëshë, sa që kanë sot oligarkët e për hotele, buka ulet me 200 lek, pra ose me 120 lek. Kështu që në këtë pikë, ajo ka ndikim të menjëhershëm në xhepin e qytetarit zakonshëm. E dyta, buxheti i shtetit do mbushet o nga taksat e oligarkëve, të cilët sot nuk paguajnë, o nga taksat e shtresës mesme, se dikush do paguajë aty. Kështu që në këtë pikë, çdo para që në fakt sot është me ligj në vilat e oligarkëve mungon në tryezën e qytetarit zakonshëm. Ky është impakti. Dhe në fakt këtë duhet ndërtoj shteti. Shteti duhet të krijojë një lloj balance në treg. Ai që fiton më shumë, ai që përfiton më shumë, duhet paguaj më shumë. Kjo është nga i pamja ligjore. Pastaj, përgjegjësia e tyre penale nuk i shpëton. Pra, parlamenti do të zhbëjë pjesën ligjore. Prokuroria, SPAK-u, duhet i vendosi ata përballë përgjegjësisë tyre penale. Të korruptosh një zyrtar me një vilë është vepër penale. Të korruptosh një zyrtar për të caktuar një ligj për interesin tënd është një vepër penale dhe kjo nuk duhet i shpëtoj cili do qoftë kjo oligark. Po, ndërkohë, si mund ta garantojmë që ulja e të vëshës mund të sjellë edhe ulje të çmimit, zoti Shabane? Se, meqense hyjmë në këto terma. E sigurt është që rritja të vëshës e rrit çmimin. Merë çmimin e naftës. Rreth 700 lek që ne paguajmë për çdo litër naftë shkon taksa. Pa dyshim që çdo kompani, çdo biznes do llogarisë kostot që ka fikse edhe kostot fleksible, do llogarisë fitimin e vet, do paguajë dhe taksat. Pra në qoftë se ti rrit taksat, pra e sigurt është do rritet çmimi, sepse në rast të kundër i bie që biznesi do duhet falimentoj, sepse një biznes që nuk nxjerr fitim falimenton ose pastron paratë. Kështu që pa dyshim, si fillim na duhet që ne ta heqim këtë barr. Nga po, ka ndodhur në mos gabej me sigurimet më herët, po nuk kurse u pasqyrua. Po. Ta shpjegoj unë. Pra, ta heqim këtë barrë nga shtresa e mesme, ta heqim këtë barrë nga pensionistët që blen bukë, qumësh dhe fruta e perimeve çdo ditë, dhe t'ia ngarkojmë atyre që shesin havjar, vera të shtrenjta apo aragos në hotele luksoze. Tani, a është e thënë kjo që do uli çmimet? Në një treg të lirë,
në një treg të lirë, pa dyshim që dikush do e ndëshes më lirë, edhe do konkuroj me ata që nuk duan ta ulin çmimin. Por ne na duhet garantojmë para që barra e taksave nuk shkarkohet te shtresa e mesme dhe e dyta na duhet që të garantojmë një treg të lirë dhe që të garantojmë një treg të lirë duhet anullojmë këto ligje që në fakt kapin tregun, krijojmë monopolin treg dhe duke krijuar monopolin treg ti edhe po ule taksat padyshim nuk garanton uljen e çmimit, jam dakordun. Pra nëse Kastrati do ketë akoma monopolin e tregut, ulja taksa ti ai prap 2000 do ta mbaj sepse kush do ta konkurrojë. Por ne na duhet nga njëra anë taksat i vendosim aty ku janë shpatullat më të mëdha, aty ku fitohet më shumë para, dhe dyta të garantojmë konkurrencën treg. Dhe një kombinim i këtyre të dyjave absolutisht do sjellë ulje të çmimeve sepse ka sjellë ulje të çmimeve në të gjithë vendet ku është aplikuar. Qartë. Faleminderit zot Shabane. Përgjithsesi. Ju falenderoj për këtë hapësirë. Ju përshëndet.